Mirë Rama, shikues të Klan Kosovës, mi së takohemi edicion e lajmeve të orës 20, në cilin pas pak do të ndiqni. Gjykata themelore e Prishtinës ka shpallur të pafajshëm Fatmir Limajin nga të gjitha pikat e akt akuzës që rëndonin mbi të për kohën se ishte ministri i transportit dhe post telekomunikacionit. Limaj tha se rasti ishte politik. Policia arrestoi deputetët e televizjes vetëvendosje Albin Kurdin, Donika Kataj Bujupit dhe Albulena Haxhiu. Gjykata lëshoi fletë arrest për të, pasi të njëjtit nuk janë paraqitur në thirrjet e gjykatës për gazin lotësjellës në kuvend. Lëvizja vetëvendosje ka dorëzuar ankesën në gjykatën supreme, paknaësia ka të bëjë me vendimin e panelit zgjedhor për ankesat e parashtresa, i cili çon në rinumrim të tërësishëm Prishtinën e Prizrenin. Ministrja e Mbrojtjes së Shqipërisë Olta Gjaçka qëndroi në Kosovë, ajo u prit nga presidenti Hashim Thaçi, kryeministri i vendit Ramush Haradinaj dhe nga ministri i Forcës së Sigurisë Rustem Berisha. Në qendrën klinike universitare të Kosovës ka ndruar jetë gruaja e cila ka qenë duke u trajtuar pas lëndimeve me spatë që kishte marrë nga bashkëshorti i saj. Rasti ndodhi në Pej, më 17 nëntor. Black Friday, të gjitha produktet me zbritje deri në 70%. Komodita Home, ndjeho komod. Kandidati i Lidhjes Demokratike të Kosovës për Istogun, Hakir Rugova, nuk po e pranon rezultatin pas numrimit të votave me kusht në këtë komunë. Ai po pretendon se në këtë proces kishte dallavere. Ne në Istog kemi gazetarën ton Artiana Matoshi, tek e cila do kalojmë linjen për të marrë më shumë opinion nga vetë Rugova lidhur me këtë çështje. Mirëmbrëma për të gjithë shikuesit e Klan Kosovës. Unë ndodhem këtu në selin e Lidhjes Demokratike të Kosovës në komunën e Istogut. Dje kemi raportuar nga qendra e numrimit të rezultateve se është përmbysur rezultati kësaj komune, kështu nga votat me kusht, me ato me post dhe votat e personave me nevoja të veçanta. I pari doli të jetë Gani Dresha i AK-s, por në gjithë këtë proces duket se në LDK kanë gjetur disa parë regullësi. E për të na sqaruar ato, mysafiri ynë sot është kryetari deri tanishëm, zoti Haki Rugova. Zoti Rugova, përshëndetje. A mundini me na tregu, të lutem, se çfarë parregullësish keni evidentuar? Ju e thatë disa parregullësi, une konsideraj që është krejt parregullësi, sidomos janë totalisht e parregullta votat që vinë me postë, po i përjashtoj votat me kusht, edhe pse ato me post kanë ndikuar në votat me kusht, ju ka pa mundësu njerëzve të votojnë, se votat që në anulluën ndërkohë, për arsye të ndryshme, se njerëzve votat që kanë votu këtu me kusht, i kanë qenë njerëz tu, ju ka kështëpërdor votat dhe dikush tjetër ka votu në emën të tyre, dhe më thonë, kjo është parregullësia e parë e rënë, edhe votat e shumëta që kanë arë me post në emën të njerëzve të vdekur, që ka mjaft dëshmi, që mund të dëshmojmë, edhe format e tjera të manipulimit nga tri qendra, ekskluzivisht nga tri qendra, e ato janë një qendra nga Molizi, një nga Austria dhe tjetra qendra nga Slovenia, përkasirë në qytetet të caktuara, njëna nga Graci, tjetra nga Maribori, dhe si duket nga Rozhaja këtu apo Berane, dhe kjo ka ndodhë. Është pa edhe ditë në numrimin e votave që gjitha kanë arë me postë, të paketuara nga një qender, ajo është verifiku shumë qartë, dhe thjeshtë unë e shok këtë proces krejtësisht të manipuluar, totalisht të manipuluar, dhe do tjetë dhe është i papranueshëm për ne, dhe unë e një vetëm kryetari i komunës, unë e kam marrë mandatin, dhe si dhe mësi tilë. Kështu dhe do të vazhdoj. Po, keni gjetur edhe disa qytetarë të Istogut që emri tyre figuron si votuesi AK-s, ndërka që ata nuk janë të tilë, apo? Nuk është të me rëndësi votuesi kuj është, po vetë deklarata e kundër kandidatit që thatë para prakisht, pa hapë fara, të kutit që thatë unë i kam 1000 vota, i dulën dhe ma shumë se 1000, aja ka thonë që unë i kam 1000 vota të paketuara, aja është mjaftushme që organi gjysorë të mire me këtë qashtje. Kush e din aty çfarë vota janë, qoftë se vërtet nuk kanë qenë të organizuara, edhe unë po ju garantoj që janë të organizuara, të manipuluara tërsisht, pe qendrat të saktuara, mund vje keq, unë nuk du të akuzoj Gani Dreshën,
kundër kandidatit po më ne ishim për çarçe pak më të larta ndoshta në nivelet të shtetit. Dhe kjo është ajo fatkeqësia e këtij procesi dhe unë nuk do ta planoj asnjëherë në rezultat të manipuluar. Istogasit nuk do ta planojnë dhe unë jam i bindur që si duke dikuj ju ka tek istogu, kanë fillu këgja mati që istogun të sulmuar dhe format lajlajshme, në këtë kuptim që istogu të mos jetë ma i ledekes, pra dine, le ta din këtë qytetarë, këtë ta njerës që në to, në këtë mesaj pja që e qytetarëve të istogu në ratë parë, që istogu është i istogazve, është i vos lirë, i qytetarëve të istogut, i ledekes, edhe këtari është hake lukurë. Edhe zoti Rugova, çka do të ndërmerni ju tash e tutja, do të bëni ndonjë ankesë? Ato që janë marrë, janë bërë ankesat e duhura, do të thonë bazat ligjore në organet kompetente që mirën me këtë çështje. Mirë po është një problem. Nuk keni ide, na kem vërshim të qytetarë, kem deklaratat të qytetarë që i grumullojmë tër ditën dhe kemi dorëzu në organet kompetente deklaratat të saktat precizuara nga lista që do kanë ide ka e kanë morë adresën, kush i ka manipulu, kush ka votu, për ta, ata aja nuk është vot fare, vot e lirë, edhe vullneti tyre nuk është taj. Mërë me menë për këti stogun, dikun rrës 60% e votave që vinë nga diaspora ta quj, apo nga jashtë, apo me posë, si do që tjetë janë pikrish për stogun 60. Kjo vetë është një sinjal shumë i qartë që në startë, ka qenë tendenca që këto istogu të manipulohen të zi. Një kronik më të zëruar rreth deklaratave të Haki Rugoves, do ndjekim në edicionat tona të arshme. Ndërkohë, do të vazhdojmë edhe me një subjekt tjetër politik që po konteston atë që doli nga zgjedhjet e 22, në fakt nga zgjedhjet e 19 nëntorit. Dega e Partisë Demokratike të Kosovës në Rahovec nuk po pranon rezultatin preliminar të balotazhit për kryetar të komunës. Në një komunikat për media, thuhet se arsyet e mos pranimit të rezultateve janë kontrabandimi votave, deformimi vullnetit votuesve, manipulimi votave të pavlefshme, kërsnimi dhe friksimi komisionarve dhe vëzhguesve. Në një njoftim tuhet se kryesia e degës e PDK-s në Rahovec është vendosur në vendimin e marrë dhe do të shfrytëzojë të gjitha mjetet demokratike, kushtetuese dhe juridike për zbardhjen e së vërtetës njëherë për të çuar në vend vullnetin e votuesit. Drejtues televizijës e vetëvendosje ju drejtuan sot të gjykatës supreme pasi po besojnë se një vendim i PZAP-s është i pa drejt, ata nuk po duan që të ketë rinumërim në Prizren e Prishtinë. Në letrat që po bartin është edhe një ankesë. Ajo ka të bëj me vendimin e së hetës të panelit zgjedhor për ankesa parashtresa për rinumërim të votave në Prishtinë e Prizren. Atë dorëzoi në gjykatën supreme nën kryetari i lëvizjes së vetëvendosjes Dardan Cejdiu. Ky bëri me dije se nuk do të pranoj asnjë rezultat i cili vjen pas rinumërimit, vendim të cilin e quajti politik. Jemi të bindur që gjykata supreme nuk do të bëj gabim të tillë dhe do të anuloj këtë vendim të PZAP-s, duke vazhduar kështu me numërimin e votave me kusht. Arsyet që quan PZAP-n në marrjen e një vendimi të tillë janë të papranueshme edhe për deputetin Ismail Kurteshi. Arsyeja e vetme që rezultati është i ngushtë, nuk është arsye fare. Në me 22 tetor, edhe PEA pa të fitu pa balotazh me një numër shumë të ngushtë, me rezultat shumë të ngushtë, edhe vitia dhe askush s'ka kërku rinumërim të votave për shkak të atij rezultati, prandaj këto kërkesa janë krejt pa baza. Paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa mori vendim që të dërgojë në rinumërim këto dy qendra ku prinë kandidatët nga radhë televizijës vetëvendosje pas ankesave nga partitë kundërshtare se procesi zgjedhor është përcjell nga parregullsi. Fatmir Limaj i dha fund edhe një gjykimi, sërish doli i pafajshëm. Asnjë nga pikat e akt akuzës që e ngarkonte për keq përdorim të detyrës zyrtare dhe marrje ose dhënie rishfeti nuk u vërtetua, kësaj doli se ishte ministri i transportit dhe post telekomunikacionit u bastis e u gjykua kot. Vendi është i vogël për të zënë të gjithë, e këta që po futen në këtë sallë gjyqi janë mbështetës të Fatmir Limajt.
Vet ky hasi në vështërsi për të dëpërtuar deri tek ulësia e tij kur erdhi për të dëgjuar aktgjykimin e gjykatës themelore ndaj tij. Këtu erdhi edhe prokurori që ndjek penalisht këtë rast, Charles Hardaway. Nuk munguan edhe katër të akuzuarit të tjerë ndrit shala në gjatë krasniqi shpëtim të laku e Florim Zuka. E mbi Fatmir Limaj në rëndonin 4 pikat e akuzës përfshia dhe atë të krimit e organizuar, kështë përdorimit të detyre zyrtare e marje rëshfeti. Por të vërtetën, mbi këto akuzat do të bëjtë të qartë këtë trup gjykuesi kryesuar nga Maria Tuma. Ajo fillimisht rrëzoi akuzën për krim të organizuar, ku parashihet dënim deri në 20 vite burgim. Count 1 against Fatmir Limaj. Pika 1 kundër Fatmir Limaj të ndriçales në gjatë krasniqit e shpëtim të lakut, krimi organizuar në mbështetje të nenit 274 të kodit të përkohshëm penal të Kosovës. Të akuzuarit liruan nga akuza, sepse veprat për të cilat akuzohen nuk përbëjnë vepër penale të krimit të organizuar. Më pas Fatmir Limaj, Endrit Shala në gjatë krasniqi u liruan edhe nga akuza për keqpërdorim të detyre zyrtare. Liruan nga akuza sepse nuk është provuar se ata i kanë kryer veprat për të cilët janë akuzuar, në mënyrë të veçantë se Fatmir Limaj, Endrit Shala e në gjatë krasniqi kanë shpërdoruar pozitën zyrtare për mes bisedimeve dhe dhënjes e tendereve për ndërtimin e rrugëve kompanive Tali dhe Inter Evropa në shkëmbim të marjes së rëshfeteve. Të akuzuarit u liruan edhe nga akuza për marrje rëshfeti, po ashtu nga akuza u lirua edhe Florim Zuka që akuzohej për dhënje rëshfeti e keqpërdorim të autorizimeve në ekonomi. Ndërkohë pika 6 e akt akuzës e ngarkon të Fatmir Limajn për mos deklarim të donacioneve për fushatë zgjellore. Edhe nga kjo akuza ju la i lirë për arsye se ishte parashkruar, por edhe nuk ishte prova. E ky moment emocionoi të pranishmit të cilët e nervozuan kryetaren e trupit gjykues Maria Tuma. The accused is acquitted of the crime. No. Be quiet. You need to mind you see? I'm not finished. And this come. You have to be quiet, otherwise you will leave this courtroom. Më pas Tuma shpjegoi se prokurori ka dështuar të provojë me fakte veprimet për të cilat akuzonte Limajin dhe të tjerët. Po ashtu kjo tregoj që nuk i kanë marrë për bazas dëshmite biznismenit Mehmet Shkodra që kishte vdekur në një aksident. Në fund gatë pranishmit këtë trup gjykues mori duar trukitje. Ndërko Fatmir Limaj mori urimen nga të gjithë të pranishmit, por këtu nuk deshi të flasë para medjave. Këtë gjë e bëri avokati i tij Karim Khan. Arsyeja se unë i besoj ligjit dhe mendoj se ne si shoqëri kemi opsion tjetër pos t'i besojmë ligjit, është se në shumicën e rasteve, pavarësisht politikës, interesave të caktuara ose arsye tjetër, është shumë e vështirë të fshehësh një gënjeshtër në sallën e gjyqit, derisa kemi gjyqtar të pavarur dhe të paanshëm. Ky proces gjyqësor kundër Fatmir Limajt kishte nisur 7 vite më parë. Ani pse kishte filluar një herë të gjykohej në vitin 2013, kjo ishte ndërprerë e më pas dy akt akuza ishin konsoliduar në një të vetme. Pas kësaj gjykimi kishte filluar në vitin 2015. Pas këtij vendimi të gjykatës, Limaj ka mbajtur një adresim para medjave në selin e partisë të cilën e drejton. Aty tha se ata që dëshën dënimin e tij dhe projektuan përshkëputimin e tij bën gabim shumë të madh duke prekur në ndershmërinë e tij dhe të familjes Limaj. Ai tha se sot me kënaqësi del para qytetarëve të Kosovës për të rikonfirmuar atë që kishte thënë që nga dita e parë, më 28 prill të vitit 2010, se ai vetë dhe familja e tij me krejt qenien ishin të pafajshëm. Limaj tha se në atë kohë ishte angazhuar me projekte të mëdha duke i ofruar Kosovës rrugën modernizuara, aeroportin, por nga një ministër i suksesshëm e parasitën si njeriu më të rryer të këtij vendi. Mirë po ai tha se nuk u dorëzua, por qëndroi fort dhe bindur se në fund do të triumfojë e vërteta. Fatmir Limaj do tjetë sonte mysafir i Baton Haxhiut, njeriu që edhe në ditët e para të fillimit të përndjekjes së Limajt kishte provuar të gjente mundësi për ta intervistuar atë. Në vijim sjellim një përmbledhje të gjithë asaj që kishte ndodhur me rastin e njohur si vjedhja e 80 milion eurove nga Ministria e Transportit dhe Postës së Telekomunikacionit. Fjalet e Malcolm Simonsit dolën të jenë të vërteta. Procesi gjyqësor ndaj Fatmir Limajt pas 7 vitesh, këtë premte rezultoi se nuk ishte asgjë faktike, por vetëm fjale akuza politike. Por gjithçka kishte nisur në prill të vitit 2010, kur u bastisën zyrat e Ministrisë të Transportit nga policia e Ulicit në ndyshimin për korrupsion e shpërdorim të detyrës.
Kështu mbeti i akuzuar për 2764 ditë, pa vendim për të, duke u parë në përgjikata e duke përjetuar edhe momente të rënda familjare. Kontrollë hetuesit e misionit evropian për sundim të ligjit në Kosovë bën edhe në pronat e tij në Prishtinë, Veternik e Banjë të Malishevës. Por qyshat botë, a ishte shfaqur i gatshëm për bashkëpunim. Krejt kjo aksion bëri që PDK të mblidhet në një takim të jashtëzakonshëm, derisa në qeveri, kreu i kësaj partie, atë botë edhe kryeministër i Kosovës, Hashim Thaçi, kishte pritur në takim ambasadorin amerikan në Kosovë, Christopher Dell. Informacionet se Lima ishte arrestuar i hodhi poshtë faqja e tij në oborrin e qeverisë, i cili i bashkohej takimit Thaçi-Dell. E një gazetar edhe në atë hallakom kishte provuar të siguronte një intervistë me Limajn. Por fillimi i hetimeve në MTPT bën që qeveria të mbyllej për gazetar, duke mos dhënë përgjigje rreth rastit. Për sa i përket kësaj çështje është deklaruar ministri Limaj dhe unë nuk mund të shtoj asgjë deklaratës së tij tani. Limaj dhe disa bashkëpunëtorë të tij në këtë ministri u akuzuan për korrupsion në dy raste të njohura si MTPT 1 dhe 2, të cilat thuaj se ndodhen në periudhën kur ai ishte shef politik i kësaj ministrie. Akuzat ndaj tij derisa ishte pjesë e qeverisë Thaçi 1, bën që ai të mos jetë edhe në atë Thaçi 2, edhe pse në atë kohë ishte një ndër personat më të votuar në Kosovë. Dhe presim që ato të përfundojnë, dhe derisa ato e time janë, unë personalisht nuk do të jem pjesë e kabinetit tashëm. Përballja me këtë akuzë për të kishte vazhduar për gjithë këto vite, por gjykim dhe vendim definitiv për rastin nuk patej deri më tani. Ish nënkryetari i PDK-s tani i pari i nismës, bëri që për shkak të këtyre akuzave, por dhe atyre për krime lufte, t'i hiqet imuniteti i deputetit. Heshtja e qeverisë së atërshme rreth akuzave ndaj tij dhe gjykimit për krime lufte në rastin Kleçka, edhe pasi tribunali i Hagës e kishte shpallur të pafajshëm, bëri që marrëdhëniet e Limajt me kreun e ekzekutivit e asaj kohe, Hashim Thaçi, të prishën. Kjo edhe solli shkurorzimin politik të Limajt me Thaçin, duke themeluar partinë e tij Nisma për Kosovën bashkë me Jakup Krasniqin, që për shumë vjet po ashtu ishte në strukturat udhëheqëse të PDK-s. Bile për me te, për Limajin e vitin 2014, kishte thënë se Shiko dhe dy francez, njëri prej tyre këshilltari ish shefit e Uleksit, francezit Yves de Kermabo, dhe ish prokuroria e prokurisë speciale të Kosovës, Isabel Arnal, po ashtu franceze, ja kishin përgatitur këtë rast për ta eliminuar politikisht, siç edhe ka ndodhur. Madje kishte përmendur se është arrestuar qëllimisht vetëm që të mos ishte pjesë e konventës së PDK-s, kur Kadri Veseli u bë zëvendës kryetari i kësaj partie, e cila në atë kohë drejtohej nga Thaçi. Megjithatë, në majën e si vjetëm, Gjykata Supreme e liroi Limaj nga akuzat për krime lufte, derisa Uleksi kishte risjell akt akuzën për korrupsion përsëri, duke e quajtur të konsoliduar, pasi në të bashkoi rastin MTPT 1 dhe 2, të cilën Limaj në qershor të 2015-s e kishte konsideruar politike. Një qëndrim të tillë ndaj akuzave kundër tij, Limaj e kishte mbajtur që nga fillimi i hetimeve dhe pse ishte i shprehur i gatshëm për bashkëpunim me drejtsinë. Se rasti ndaj tij ishte politik e tha pas disa viteve edhe ish kryetari i gjyqtarëve të Uleksit britaniku Malcolm Simons. Ky i fundit në një intervistë për gazetën franceze Le Monde, pas se kishte akuzuar misionin evropian si politik, kishte thënë se edhe akuza ndaj Limajt u bë me qëllim të eliminimit të tij nga skena politike kosovare. Edhe pse diçka të tillë Uleksi nuk e kishte konfirmuar, vetëm pak pas publikimit të deklaratave të Simons, Limaj me bashkëpunëtor u shpallën të pafajshëm nga të gjitha akuzat, me të cilat ngarkoheshin e rastin me MTPT. E në përgjykata, për shumë vite po endet edhe ish bashkëluftëtari Limaj Samir Ushtaku, por seanca e sotme për procesin ku ai akuzohet për arratisjen nga Qendra Klinike Universitare e Kosovës në pranverë të vitit 2014, u ndërprej për shkak mungesës së të akuzuarit tjetër në rast Skënder Tahirit. Kësaj kreu i trupit gjykues Shasivar Hoti paralajmëroi urdhër arrest ndaj tij në rast se nuk paraqitet në seancën e radhës më 6 dhjetor. E për herë të tretë ka dështuar edhe seanca e shqyrtimit fillestar ndaj Samir Ushtakut dhe të tjerëve, pra të akuzuar për ikje në hapësirat e ÇKUK-s. Policia arrestoi sot Albin Kurtin, Albulena Haxhiun, Donika Kadaj Bujupin afër kuvendit Kosovës, por për të bërë një gjë të tillë nuk se e letë pasi hasën në rezistencë. Rasti ka të bëjë me hedhjen e gazit lotësjellës në kuvend e për krejt këtë u deklarua edhe Ramush Radinaj. Për Albin Kurtin janë kapur që të dyja palët. Në një rënon deputetin e vetë vendosjes, policia ka ardhur që ta arrestoj kjo pasi që ka një urdhër.
Në anën tjetër janë bashkëpartiakët e tij ata të cilët po rezistojnë dhe nuk duan që Kurtin Talent TV jenë prangat. Në krejt të lovin, keq e pësoj deputeti Dritan Qaushi. Me gjithat forcat e rendit kanë për të kryer punën e tyre. Ata arrestuan Kurtin bashkë me deputetet e VV-s Donika Kodek Bujupi Albulena Haxhiu. Këta të tre nuk u paraqitën në seancën gjyqësore të mërkurën për rasin e hedhjes së gazit të cilës në kuvend, andaj gjyqtari Beqir Kaludra lëshoi fletë arrest për ta. Por sfida më e madhe ishte që të nisë bardhja të arrestuarve. Sidomos e Kurtit, makina që barte atë ndalua njëherë nga njerëzit që u bën si mburoja. E njeriu mundua disa herë që të thejë gjamin e mjetit transportues. Megjithat për të pastruar rrugën nga pengesat, policia përdori sprej special i cili preku dhe gazetarët që po e përcjellnin ngjarën pranë kuvendit. Ndërkohë deputetët e vetëvendosjes vazhdonin të kacafyteshin me policët. Sami Kurteshi u kujdes që të identifikoj ata. Pas ngjarjeve që përfunduan me të lënduar duke përfshirë edhe policët, si kys që u tha se e kafshoj deputetin Qaushi, gjykata mori vendim për paraburgim 30 ditor për 3 të arrestuarit. E lideri i vetëvendosjes thot se kjo është për ndjekje për partinë e tij nga pushteti. Ka filluar ndaj lëvizjes vetëvendosje, veçanërisht kohëve të fundit, me dënimin e 4 aktivistëve tonë me 21 vite burg pa kurfar prove e as dëshmie. Ndërsa nga brenda kuvendit u deklarua shefi qeverisë Ramush Haradinaj. Nuk vjen mirë, nuk është diçka e mirë që i mendohë kështu, po beshoj edhe shpeshoj që i vetëvendosje do ta shqyrtonë edhe do t'i ndanë atë që është kundërshtim politik edhe jo kundërshtim ligjor. Edhe deputetja Time Kadria ja akëstot se deputetet duhet të paraqiten në gjykatë polici. Përderisa e konfirman se u marrë në pyetje nga hetuesit pikërisht për një rast, kur kishte rezistuar të mos arrestohet Kurti para pak kohësh, kur VVAK Nisma e bënin opozitën. E kundërshtojmë edhe marrëveshjen e demarkacionit dhe asociacionit, nuk kemi ndryshuar qëndrim, pra ato veprime po e kemi si obligim aleancë, deputetet aleancë gjithmonë do t'i përgjigjen drejtësisë. Na kanë intervistuar në cilësinë në kohën kur në oborrin e kuvendit të Kosovës është dashur të arrestohet Albin Kurti. Disa fjalë për arrestimet e ngjarjet pranë parlamentit i pati dhe Abdullah Hoti, shefi grupit parlamentar të LDK-s. Unë besoj se ngjarjet e tilla dhe pamjet e tilla nuk duhet të përsëriten, por unë i ftoj gjithë që të nënshtrohen sundimit të ligjit. Ndërkohë gjatë së premtes për postë lëvizje jashtë kuvendit, as brenda në seancë gjërat nuk shkuan hiq mirë. Kryetari Kadri Veseli u detyrua që të mbyll punimet pa nisur fare, kjo pasi që kishte mungesë kuorumi nga se në mungesë të vetëvendosjes edhe lidha demokratike lëshoi sallën. Seanca mbeti të vazhdoi të mërkurën. Ministre e mbrojtjes së Shqipërisë Olta Gjashka po qëndron Prishtinë ku prit nga homologu Rustem Berisha. Ajo tha se Kosova duhet ta bëjë transformimin e forcës së sigurisë Kosovës në ushtri përmes ndryshimeve kushtetuese, por gjithmonë në koordinim me partnerët ndërkombëtar. Ajo më tej shtoi se FSK është e gatshme të shndërrohet në ushtri në bazë të kapaciteteve momentale dhe përvojës së krijuar. Sipas saj, Tirana do të vazhdojë të bashkëpunojë me Kosovën për integritetin e saj europian. E paraprakisht Gjashka u prit nga kryeministri Ramush Haradinaj, ndërsa pasdite takoi edhe presidentin Hashim Thaçin. Do të shkojmë tani në Krush të Madhe, atje ku e pritën mirë lajmin për ndalimin e një serbi nga autoritetet kosovare si dyshuar për krime lufte. Krushianët të mbajtën mend mirë dëbëmat e Drashko Spasić, që për këtë kërkojnë që kytë merë edhe dënimin e merituar. Për vajnë e këtyre nënave dhe motrave në Krush të Vogël, dikush pritet të dënohet. E ky mund të jetë serbi Darko Tasić, që si dyshuar për vrasje, dëbim dhe krime në këtë rajon, u ndalua të ejtën nga policia në vendkalimin kufirtar Bernjak, derisa po shkonte në Zubin Potok. Gjykata themelore në Prizren i caktoi 30 ditë para bërgim Tasićit deri në gjykim të mundshëm për këto krime të kryera me 25 dhe 26 mars 1999. Se ky mori pjesë në krime e thot edhe Bajram Zylfiu, banori Krushës së Vogël, i cili Tasićin e mban mend mirë. Darko Tasići domani këtë i ka prezant popullin domani prej në fund të fshatit deri në krye të fshatit domani. Edhe kështu që janë këtë ne kanë rrethu neve këtu domani për mos me mujtë me ik, edhe kështu ne kanë prunë këtë shtëpi këtu.
Nga 109 veta, sa i futi brenda, vetëm 6 shpëtuan nga djegja dhe pushkatimi që kreu Tasiç së bashku me grupin e ti. Këtë shpijen e ka shkull me bagerë dhe kanë bajt në kamion e kanë gjutë ndri. Për mi hup gjurëmet e këti vendit. Emri Tasiçit u gjetë në një listë të mbetur në vendin e krimit. Ky dokument është si kanë ponuën 3 grupe këtu. Dohon me ndrime dohon. Se këtu kanë pasë edhe punktin ata, policia. E banorët tash kërkojnë që ky të marrë dënimin e merituar. Shaka kovata i këtu për shkakun, kush është vogël ata veç veç për jetë me dënim, sikur ata që adin hak që dënim. Sikur mladiqin. Vendimin për paraburgim gjykata Prizrenit e mori pasi që ishte kërkesë e prokurorisë speciale të Republikës së Kosovës. Si pasojë një sulmi të bërë ditë më parë në Pej, viktima me iniciale S.B., e cila ishte në trajtim intensiv mjekësor në Prishtinë, ka ndruar jetë. Më 17 këtij muaji në rrugën Mehmet Bajraktari në Pej, ka ndodhur një rast i cilësuar si vrasjen tentativ, meqenëse një shtetës i Kosovës kishte sulmuar me sapat bashkëshortën e tij S.B., duke i shkaktuar lëndime të rënda në kokë. Ky i dyshuar përkundër përpjekjeve të disa dëshmitarëve, cilët kanë tentuar ta parandalojnë, i njëjti kishte sulmuar me sapat edhe viktimën e dytë femër, në këtë rast shtetësën A.B., e cila kishte psuar lëndime në kokë dhe në dorë. Policia e Kosovës në kohën e kryerjes së kësaj vepre menjëherë ka arritur të arrestojë të dyshuarin. Në flasim tani për shënimin e 83 vjetorit të bibliotekës kombëtare në Prishtinë. Drejtues dhe saj thanë se për këto vite është për një punë mirë, veç se kërkuan akoma mbështetje institucionale. I bëri plot 73 vjetë. Për këtë në bibliotekën kombëtare Pjetër Bogdani të premtën pati edhe muzike këngë. Këtu u festua dita e bibliotekës. Në të njëjtën ditë u shënua dhe dita ndërkombëtare e vetëdijsimit për bibliotekat në Kosovë. Niko Qiri këto tha se për këto vite është bërë një punë e mirë, vetë se kërkoj akoma mbështetje institucionale. Letjet kjo 21, një thirrje me këtë fuqi për qeverinë e Kosovës që të nisë punën për revitalizimin e këtij objekti, për të shpëtuar fondin e ofër 2 milion ekzemplar materiale bibliotekore dhe për të krijuar kushte të duhura për përdoruesit dhe punëtorët e bibliotekës. E rektori i Universitetit të Prishtinës përveç urimeve për përvjetorin e bibliotekës, pati edhe një kërkesë. Ju bëj thirrje për lexim, respekt e dashuri të librit dhe ndaj librit. Vetëm kjo ndërmarrje do të sjellë të mira për gjithë shoqërinë. Përveç kësaj, në bibliotekën kombëtare u hap edhe ekspozita kushtuar 10 vjetorit të ndarjes nga jeta të Azef Plumit. Këtu paraqiten ndërshkrime dhe gjërat personale të tij. Këtu kemi një kontakt të drejtë për drejtë me shkrimin e dorës së Azef Plumit, që është një thesar për kulturën shqiptare. Në fund u ndan edhe dhurata për punonjësit e vjetër të bibliotekës. Për herë të parë në Prizren në KFC filloi që klienteve të vetë t'i ofrojë një shërbim 3, ata mund të bëjnë porosi nga vetura dhe furnizimi me ushqim bëhet për më pak se 3 minuta. Porosia po bëhet pa dalë fare nga makina. Kjo është hera parë në Kosovë që klientët kanë mundësi të bëjnë një gjë të tillë në këtë mënyrë. Këtë tani e tutje ofron KFC me pikën e saj të re të restorantit në Prizren. Për urimin e kësaj e bëri vetë pronari. E menaxheri kësaj pike në Prizren tregoi se si funksionon në gjithë procedura e cila përfundon brenda 3 minutave. Të jemi pranë kësaj porosisë ku bëhet është hera e parë në Kosovë, që bëhet domthonë përmes kamerës, ku shihet edhe keshiri edhe domthonë blerësi që e bën porosinë, të domthonë nalet kirre dhe e ka menyn për para elektronike ku mundet me bëj zgjedhjen. Edhe përmes keshirit, me njerë e botë përësia, ndështë në pjesën tjetër atje e bën pagesën edhe me rrushqimi. E një orë si drive-thru, ky shërbim filloi të ofrohet për herë të parë këtë premte në Prizren. Faktikisht ideja është, ka disa vite, para përgatitjet ka qenë jashtëzakonisht gjata, mbi 2 vjetë, kurse kur ka fillu e koha e ekzekutimit, ka shku shumë shpejt. Po normal që edhe një staf i përgatitur në mirë, një bashkëpunim jashtëzakonisht mirë me edhe me nën kontraktore të ndryshëm, edhe kemi realizuar. Ky tregoi edhe pse zgjodhën pikërisht Prizrenin për të hapur një pikë tjetër me mundësinë për të bler ushqim nga vetura.
që e ki edhe restoran, mund të pakojsh vetuën, futesh mana si gjithë personet tjera, po edhe për njerë që në të zanë me punë, levizin, kanë mundësi që me zdolin nga vetura, e porosit, e merë dhe ikë. Këtu bo me dje se një restorant i tjil po i KFC-s do të hapit vitin e arshëm edhe në kryet qytetë. Dele botën për një qasë. Para se të ndahemi, do të veçojmë edhe një herë titujt kryesor. Gjykata themelore e Prishtinës ka shpallur të pafajshëm Fatmir Limajin nga të gjitha pikat e aktakuzës që rëndonin mbi të për kohën se ai ishte ministri i transportit dhe post-telekomunikacionit. Limaj tha se rasti ishte politik. Policia arrestoi deputetët e Lëvizjes Zëvendosi Albin Kurti, Ndonika Kadaj Bujupi dhe Albolina Haziu. Gjykata lëshoi flet arrest për ta, pasi të njëjtit nuk janë paraqitur në thirrjet e gjykatës për gazin lotësjellës në kuvend. Për më shumë informacione vizitoni portalin më produktiv që ka vendi, klankosova.tv, ndërsa mos haroni në zonën e debatit sonte në Klan Kosova, mysafiri Baton Haziu do të jetë Fatmir Limaj. Natën e mirë.